Sot ju kemi ftu që prezentojmë para juve udhëzimet administrative që bëjnë të mundur implementimin e këtyre tri ligjeve. Normalisht marrim komentet e juaja përpara se të finalizojmë këto tri udhëzime administrative, cilat në fakt duhet të them janë përgatitur në fakt rekord nga stafi i administratës tatimore dhe ekspertirë të involvuar në përgatitjen e këtyre udhëzimeve. Por janë një 3-4 çështje të cilat ne kemi nevojë të ndajmë me ju dhe të marrim vlerësimin e juaj. Është tek ligjet e heqja të veshjes nga makineria prodhuese, nga lëndë parë dhe nga teknologjia informatike. Ju dini këto tri ndryshime të mëdha që kanë ndodhur në ligj. Administrata tatimore po ashtu shuzërasin të ju informojnë që ka bërë gjitha përgatitjet që të përgatitjen forma dhe procedura në mënyrë që legislacioni të filloj se zbaturin nga momenti si që është përcaktuar me ligj. Dhe ne do të vazhdojmë bashkë me ju të punojmë në mënyrë që të krijojmë edhe kushte sa më të lehta dhe procedura sa më të lehta që ju të kryeni obligimet e juaja ligjore në aspektin e deklarimit dhe pagesës së tatimit me kohë. Këto ligje është vërtet se kanë bënë një progres, baja gjithdukshën për shumë çështje në krahasim me ligjet e kaluara, po du mi përmend vetëm disa çështje të cilat kanë ndikim më të madh, trajtimi i borxheve të këqija që është që do të trajtohet në të tri ligjet tatimore në mënyrën e njëjtë, shpenzimet për ushqim dhe transport punëtorëve, trajnimi, do të shpenzimet e trajnimit që do të njenë si zbresme pa asnjë kufizim, të pas parasysh që fuqia punëtore në Kosovë ka nevojë për trajnime të vazhdueshme. Aleanca Kosovare e Biznesit gjithashtu ka bërë thirrje në vazhdimsi që këto reforma të jenë të karakterit sa më të thellë, të jenë sa më radikale dhe në një të ardhme të afërt të shifën efektet e këtyre reformave apo e këtyre ligjeve të reja.